Skandalit e onkologjiku, si dhe një sër problematikash ndër vite të raportuara, kanë zbeur besimin e qytetarve tek bluzat e bardha. Qytetarët e Vlorës tregojnë se tek mjekësia kanë besim minimal, ata e vendosin theksin tek mjekësia falas, që për ta mbetet një nisëm e cila ndër vite nuk është realizuar. Mjekësi falas në qytetin e Vlorës, si pas tyre nuk ka, pasi sa herë shkojnë për të marrë shërbime mjekësore, sigurisht që paguajnë. Theksin e vendosin tek ilaçet që marrin me rimbursim, që sipas tyre janë jo të efektshme, duke u detyruar që ilaçet që pinë t'i blejnë. Shërbimet mjekësore, por edhe recetat e kushtueshme të bardhave, rëndojnë situatën e tyre ekonomike, duke përkeqësuar atë dhe më tepër. Vlerësime as pak pozitive ka edhe për mjekët apo infermierët në qytet, për të cilët thonë se nëse nuk i paguan, nuk të ofrojnë asnjë shërbim. Unë s'kam besim fare të mjekësia, fare. Unë ka vetëm spital se jam me zëmër, s'ka ilaçe. Edhe ku vete këtu të kjo, do po morë rekomandim një në muaj, s'ka. Dhe shumë skandale po i dali. Skandale, s'ka, nuk ka. Drejtësi këtu dhe shëndetësi nuk ka fare. A paguani për mjekësin? Po me paguajmë, si s'paguajmë. Ne debitor jemi pra të ati. Ilaçe s'ka, isha unë, se unë jam me zëmë, ka bë koronare, vatë ati, s'kyshe ilaçe mija piva. Jo, sonë ato, ne s'kemi ilaçe, sonë ato. Kotë, s'kemi ilaçe. Po mirë, po trajtimi të mirë i bëjnë ata, po s'ka një ilaçe, qa, vetën së rumë. Bre të përmisohet? Jo, i fare, me di ramën jo. Të mjeshtja shqiptare? Po. Nuk e kemi shumë besim. Se kur vemi vizitojmi, jemi dhe pensionistë, duon lek. Nuk na i bëjnë vizitat pa lek, duon lek. Edhe nuk është akoma falas? Po, nuk e kemi falas, mjekësia është me lek. Edhe ne pensionistat e kemi me lek mjekësin. Edhe kështu që s'jemi të kënaqur, se ne jemi pak pension marëm dhe nuk na dalim parat që të paguim dhe doktori dhe atë dhe gjitha më këto. Po ilaqe si janë, ka ilaqe? Ilaqet janë një pjesë me rimursim, po janë pa efekshme. Unë i marë me lek ilaqet e tensionit, se mi ka hequr doktori se janë pa efekshme. Zdo gjë me lek? Zdo gjë me lek. Ta shti është interesin mest. është interesin mest. E, është interesin mest. Skandale do këtë gjithë mua. Jeta e tilë është. Nuk eliminohen. Jo, këtu. Kam filluar dhe atje kur se eksistonin. Kam filluar dhe atje. Ka rënë shumë, ka rënë njështë zakonisht. Ku ka qenë mjekësia në para, se unë jam dhe i moshuar, po tani ka rënë. Qëfar notë e vlerëson tani? Për zotin me tresh. Me tresh, sa për të thëmë që të kaloi. Shumë skandale janë bërë apo jo? Po jo skandale, po tani dvesh. Po spagove nuk të viziton. Ne jemi pensionisa për shumë, që kemi një farë avantajji. Jo, po si dhe lekun së të viziton. Këto ilaqet, sa me rimursim? Ja, unë së marë me rimursim, se ato ilaqet që marë me rimursim, mora një prosamol, piva një në ato paketet e vogla, edhe nuk më bërë jasë një efekt. Më dha një njeri uim që i vinë nga Italia, një kushëririm, dy me ato unë jam ngritur në këmë në prostata. Po thone që është edhe mjekësia falas? Qarë falas onë? Unë pagova 228.000 lek për ilaqet e mija, që ka falas? Falas? Kesh presi do betë njërë falas ose të vinë? Unë brezi i mjo njërë, më në arshin ata të rinë të kemë fatë. Po ne kështu jemi gënyërë, edhe të vejnë kështu në thoshin, do vi a i, do vi ky, do bëjmë ashtu, do bëjmë kështu, ja edhe dhe këta, më keki, pori. Falas në Gjintali, po jo këtu jo, tu arrojët. Mjekësia falas vazhdon që edhe për qytetarët e Vlorës dhe jo vetëm, të mbetet një ëndër në sirtar. Pavarësisht se thuhet se bluzat e bardha nuk paguhen, realiteti është krejtësisht tjetër. Qytetarët në mënyra të ndryshme paguajnë për shëndetin e tyre. Një pjesë e tyre drejtohen pikërisht nga mjekët edhe tek privati, duke paguar fatura për shëndetin shumë herë më të larta.